Ramanja Sharaj, kryetari sindikatës së arsimit, shkencës dhe kulturës, në një konferencë për gazetarë, tha se shpresën e vetme për të dalë nga gjendja, në të cilën ndodhen punonjësit e arsimit, e shet e miratimi ligjit mbi beneficionet për ta. Parlamenti është vend ku ne presim që ligji mbi benefitet për mësimdhënësit të vendoset aty, urojmë që deputetet, në mos për diçka tjetër, për hir të mësuesve që i kanë mësuar edhe ata në vitet më të vështira, të ulin tensionet, të pranojnë të shkojnë në parlament. Sindikata po vazhdon të kërkojnë në shkrimin e kontratës kolektive, të zgjidhë përfundimisht çështjen e udhëtimit të mësimdhënësve, si dhe të siguroj pensionet për punonjësit e arsimit, ashtu si që marrin pensionet aktual të punës e jo ata të pleqëris prej 75 eurosh. Ministria Arsimit para 2 vjetësh nisi hartimin e një projekt ligje për kompenzimin e atyre që punuan në arsim gjatë viteve 90-a në përshtëpi shkolla. Ramanja Sharaj tha se sindikata do të mund të organizoj grevë për të kërkuar këtë kompenzim, por nuk përmendi ndonjë datë. Sipas Sharajt, projekt ligje për kompenzim përveç pensionit aktual, parashe për mësimdhënësit edhe një pension shtesë në vlerën e rrogës minimale të Kosovës, për aq vite sa ata do të jenë gjallë.